Përpara antarëve të Komisionit Parlamentar të Sigurisë, ministri i Brendshëm Ervin Hoxha deklaroi se brenda javës do të propozojë emrin për drejtor të përgjithshëm të policisë së shtetit. Nuk munguan debatet në komision për këtë garë. Ministri i Brendshëm duket se ka gati emrin për zëvendësuesin e Muhamet Rumbullakut në kryet policisë së shtetit. Përpara antarëve të Komisionit Sigurisë ai deklaroi se do ta çojë dokumentin me emrin e drejtorit të ri në tryezën e kryeministrit për miratim brenda kësaj jave. Brenda kësaj jave, ministri i Brendshëm do t'i propozojë Këshillit të Ministrave kandidatin i cili do të jetë i aftë për ta fituar këtë garë. Vetë ministri pranon se janë skualifikuar 4 nga 15 kandidatët në garë, por deputetet e opozitës mes debateve të forta me ministrin dhe kolegët socialist e paragjykuan garën, duke mos marrë parasysh deklaratat e ministrit Hoxhaj se gara po asistohet nga disa institucione ndërkombëtare. Do të ketë transparencë dhe kriter në lidhje me renditjen e kandidatëve, apo është kandidat, do më thëmë praktikisht drejtori për gjithshmi policisë shtetit, a i që flitet në çdo media si përfaqësues i sjell nga krimi i organizuar. Partnerët ndërkombëtar po asistojnë. Debatet që zgjatën më shumë se 3 orë u përqendruan tek lufta kundër krimit dhe inkriminimin segmenteve të vetë policisë sipas opozitës.